Po, kështu përdojët, kështu përdojët, se... kështu përdojët nga, nga, nga zërat politikë të brënda vëndë. A, është të gjithë si ne po dhe, dhe, dhe më, nuk posëmë për dash. vendimit dashit, thash dhe njerë, si po, pas vendimit tim dhe si që, që kam thënë aty, ideja ishte që drejtsia të veproje para, nëse ka diçka dhe nuk, dhe aqë më shumë nuk është bërë në kohën, shiko, këto, këto lojë uh, gjërë është vlerësime, se unë nuk i qujtë dhe akuza, nuk jam bërë sotë, sot u deklaruan me atë vendima vë dhe me atë deklarat të dashit, për pas kënë egzistu dhe për para. To. Atere, përse nuk që e bërë më për para këto? Kjo është përse nuk ka marë spun të drejtsia që ti bërë këtë gjërë? Këshu që që është e angelet e pa qarë. Atere, letë presim të veproj drejtsia e re, ma dhe unë dhe thosha, kjo është një sfit, to. të provoj, Po, Besimi im është që s'ka për të përvuar asgjë. Zoti Tarova, ju, ju i keni qenë dhe në ministrinë e jashtme. Ai se njëo. Dhe e njihni si funksionon devalvimi i shtetit. Unë nuk njoh gjithë labirintet, labirintet e shtetit, po unë njoh diçka. Po. Unë kam punuar natyrisht në kohën e qeverisë së Berisha, kam punuar në kohën kur ai ka qenë president, di shumë mirë aktivitetin e tij edhe kur ka qenë uh, për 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 herë të në 2005 edhe më pas dhe kam parë që një nga parimet e tij ka qenë toleranca zero ndaj korupcionit. Dhe ma dje, 4 vite dhe parë, 2005-2005, kanë qenë brillante dhe shumë lërësuar, bronda dhe jashë për këtë. Nuk e di, në 4 vite tjera pati probleme, shumë, pati kritika një njësh, për po pati kritika dhe nga bronda, po duesh më lokalit dhe mund si zë kritik për lejimin e afera korruptive, që janë pak rasushme me, me të sotmet, për gjithsesi, e si, shikojmë që Berisha nuk është quar për asë një akus të tilë. Ma dje, 2013, kër fituan socialistët, akuzat gjatë gjithë fuqasë elektorale, korupcioni kërëj, erdhen, Ta. dhe nuk pati në akuzë ka natyre për të vërdetuar për di shka. Pra ne, për mua është e gjithë kjo gjithë pak e vendosur, dhe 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 dushim, është që... e vendosur që ditë shumë. Unë edhe njëherë jam, dhe me thënë, mendoj që drejtsia është faktori kërësor, është elementi, a i mjeti kërësor, që duhet dhe në lëvizje gjërë dhe të sharojë. Po nuk ka nevoj të thëmë, këte ka thëmë vetë Berisha. Po, so, kështu gjithë. Jo, me gjithë atë para se të jetë zotit koqë, mm. pra ju vini në dyshim që Departamenti Shtetit mund të jetë ndikuar nga... Po e kanë thëmë vetë ata. Brënda... Ata 24 të kadrë o kanë thëmë që burimet tona janë ojo institucionet qeveritare dhe Media. medjet. Shdo të thotë kjo. Mu mu dukë një dhe që shikohën, ne nuk kemi si e ne kemi bërë publike nga një Se duket që... Duket që... Kemi bërë publike... Po japim... Nga një rafë, po pritë pra një minu... Kemi bërë publike... A më pyte... Si mund të kondicionojnë në të dashë? Ne kemi bërë publike... Dhe Po japim nga një pjedestalë më i lartë, pra me një mejzët më të fuqishëm, një vëndës që që shështë Amerika, atë thashë them themnaj të madhe, atë e informacion që e keni dhe ju. Ka pra ne po ju ndimojmë, që të flasim më fortë zëri fuqishën vërtet, ka vlerën e vetë, gjitha, por është vetëm për drejtsin, drejtsia duhet e sjarojë. Oke, okay. do të koci? Tani, shtetë bashkuat Amerikës janë investitori kryesor përse e përket uh, ndërtimit shtetit ligjor në Shqipëri, flasë si faktori jashtëm, dhe fokus i kryesor është drejtsia. Uh, dhe unë me ndoj që këj hap është një nga, do të thoja unë, një nga investimet më të nësishme përse e përket në gjithjes dhe të drejtsis. Pra, uh, gjithë puna që ka bërë, uh, po themi, përfajsimi i shtetët bashkurat të Amerikës këtu në Tiran, për reformë drejtësi, hapin e dytë, të themon, kryesor, në basa saj, pra në basa i punë shumë vjeqare, është pikrisht atë që kanë bërë me uh, denoncimin e berishë si korruptuar duke shpallur të pa dëshiruar për shtetët bashkurat të Amerikës. Tani, shtetët bashkurat të Amerikës dhe Departamenti Shtetit uh, janë janë gjëra shumë serioze. Nuk betë fjalë këtu për bështetje në thashe theme. Ata kanë informacione të sakta që nuk kanë lidhje me, po themi, me natyren e gjukatave prokurorive. To. Kanë informacion të sakta. Mos arrojmë që për, përveç departament shtetit, në shtetit, për shumë u cia, ka, ka vite që Ka një përcaktim për Zotin Berisha, për shumë, në informacionet që ka mund. Dhe kuptohet që Departamenti i Shtetit... Si e përcaktona, për shumë të Nuk e paralel me cia, në? Ta. Ne dim shumë mirë edhe për Llevi. një fjalla për njarët në Kosovë. Ka, dhe mund, er kanë qenë në hapat ndryshëm, cia kanë qenë gjithmonë një, një hap për parë. Si e përsaktonë, si e berishën. Munda i thoni, apo e kje e sekretë? Tani, uh, nëse, pa dyshim të korruptuar, pa dyshim të, të korruptuar thon. edhe në atë kohës i domos, kur ka qenë president, ta. të lidhur edhe me këto qarqet islamike. Edhe pas lejuan që të vikuriminisë e prapë. E qarqet islamike. Uh, tani, kur e kam përsaktuar, si të papështazëm që e në bashku e të Amerikës, tjenit bindur që nuk janë përshtetën të thashtë informacion të Ka sakt, të saktë. E dyta, përcaktimit e tyre nuk janë qështje që mund të dhe në gjyqë. E, bësh, unë jam dakord me atë përcaktimi që e, efekti është moral dhe në atë dhe politik, pa, pa dyshim, por e, nëse lidhim me drejtsin, është thjeshtë nëzitja që i është bërë të anit drejtsis që të veproj, edhe ndaj një, po themi, peshkacenit politikës, o, o dhe peshkacenit të korupcionit. Dresia është e pavarë, s'ka nevoj për zemë. Êshtë e re. Sigurisht që ka nevoj për zemë. që, që, re, që, ka për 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 zemë. që duhet përvu. Ka nevoj për të nëzitur, sepse se, të dhe frosh ndaj, ndaj figurave tila si, oh. si Berisha, nuk është një gjithë ka që letë. Se që bëm Berisha? Pa dyshim që nuk është e letë, a kuptonë? Kushe njef nga afën Berisha në dishumir që aja si një pul nuk ka guzim të vrasë. Ka qenë një nga mjekët që ka qenë shuar për nëndjenja humanitare, din, po mos ujmë këto gjëra se... E njëfë deri diku dhe unë nga po avë, të... nuk e njëfë, nuk e njëfë, se përnda njëfës do flisë e këshu. Drejtësia ka frikë nga Berisha. Tani, Berisha është një njeri i akuzuar për korupcion në shumë qështi. Në shumë qështi. Nuk ka vetëm tolerancën ndaj disa aferave dhe fenomeneve koruptive në mandatin, si që të aty në mandatin e dytë, po a ishë akuzuar për qështi e që lidhen për shumë me kompleksin partizani. Pra bet fjalë për familjen e vetë, këtu nuk, nuk, nuk bet fjalë për një x person që nuk e, e shikon dhe do të berisha se ishte largë, i duhe i dylbia. Be fjalë për, për afera un, që lidhen me tër, familjen e vetë. Do të shikojmë, këtyre e të pikën dhe vullën drejtsia